Bashkia e Tiranës ju kërkon qytetarëve që të bëjnë kujdes në blerje të biletave mujore të transportit publik, pasi në muajin qershor do të jenë në qarkullim aboneja e re e përgjithshme dhe e studentit. Me qëllim shmangjen e informalitetit, keq menaxhimit të shpërndarjes dhe përdorimit, si dhe për të rritur elementet e sigurisë, biletat e pajtimit mujor, abonet, të përgjithshme dhe studenti, duhet të jenë të pajisura vetëm me një karton, shoqërues si edhe element shtesë sigurie, papull. Formati i kartonit shoqërues të aboneve mbart në kokën e tij logon e Bashkisë së Tiranës, si dhe mbishkrimin Bashkia Tiranë, me gërma kapitale, në anën e djathtë, vertikalisht, shënohet me shkrim muaji dhe viti përkatës me numra natyror. Në mes të kartonit shoqërues bashkëlidhet aboneja e prodhuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Në pjesën e mbrapsme të kartonit shoqërues janë të listuara linjat qytetase të Bashkisë së Tiranës ku është e vlefshme aboneja. Bashkia ju bën thirrje qytetarëve që të bëjnë kujdes në blerjet e aboneve, pasi çdo format tjetër jo i ngjashëm me këto bileta janë të pamiratuara nga Bashkia Tiranë.